Autoritetet më të larta të shtetit dhe të pushtetit në Vlorë, deputet të Kuvendit të Shqipërisë si dhe kandidat për deputet kanë vlerësuar 5 majin ditën e dëshmorëve të Atdheut. Prefekti i qarkut të Vlorës Platon Nesturi, kryetari i Këshillit të Qarkut Ervis Moçka dhe kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha thanë se kjo ditë është ditë homazhi për trimat që i dhanë Shqipërisë lirinë, për shoqërinë e qytetëruar dhe vlerat që u zhvilluan e shkojnë çdo ditë përpara. Kjo është një ditë shumë e veçantë, një ditë që realisht tregon njëkohësisht dhe dashurinë, respektin dhe mirënjohjen e një populli tërë për sakrificat që ka bërë djemtë e tyre, ndoshta në kohë të shkuara, por që në vetvete kanë dhënë këtij vendi vlerat dhe njëkohësisht atë integritet në cilën jemi ne sot. Dhe kjo nuk është vetëm një mirënjohje, por njëkohësisht është dhe një angazhim i mëtejshëm që ky vend duhet të eci përpara, duhet të zhvillohet, duhet të eci në rrugën e demokracisë dhe siç kanë bërë detyrën e tyre ata djemë dhe vajzat që sakrifikuan jetën e tyre për lirinë e vendit, na takon neve tashmë të kemi një vlerë të shtuar për ta ngritur këtë vend në një shkallë më të lartë. Tashmë jemi në strukturat e NATO-s, jemi në strukturat tjera të cilat e ngrenë Shqipërinë në vlera të tjera, shumë më të mëdha, në pjesë më të ndritur dhe më demokratike të globit. Dhe ky është një angazhim i cili është jo vetëm thjesht për ne, por njëkohësisht është edhe një kontribut që japim pikërisht për ta çuar pishën dhe pishtarin e lirisë të demokracisë, jo vetëm brenda vetes tonë, për të rezetuar për më tutje edhe në sfera tjera të kontinentit dhe të botës. Një ditë e shënuar për gjithë kombin shqiptar, një ditë kur përkujtojmë ata që derdhen gjakun e tyre për lirinë kur sot gëzojmë, përkujtojmë sot gjithë dëshmorët e kombit, jo dëshmorët e Atdheut, por gjithë kombit tonë, duke filluar gjithë ata që dhanë jetën që këtu dhe jashtë trojeve tona. I paruar qoftë kujtimi, lavdi për jetë, vepra dhe sakrifica e tyre. Sot, si çdo 5 maj, ne mblidhemi së bashku dhe mund ta quajmë si një ditë reflektimi për sa i përket gjithë angazhimit njerëzor, sakrificës njerëzore dhe luftës që ka bërë cilido shqiptar patriot që ka dhënë jetën për lirinë e Atdheut. Ne ndihemi shumë krenar që kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi njerëz që sakrifikojnë jetën e tyre për të mirën dhe të ardhmen e fëmijëve tanë, dhe ne duhet t'ia shpërblejmë atyre me punë, me dinjitet, me ndershmëri, me barazi, edhe me një konkretizim të madh të punës tonë për ta çuar Shqipërinë përpara, ashtu sikurse ishte edhe vullneti i gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë e Atdheut. Lavdi dëshmorëve i paruar qoftë kujtimi i tyre. Në emër të Partisë Socialiste të Vlorës, bashkëkryetaria Vilma Bello tha se në këtë 5 maj ka krenari legjitime pasi ëndra europiane për të cilën ata sakrifikuan sot është më afër se kur. Nderim dhe mirënjohje për vajzat dhe djemt, vlonjat, dëshmorët e Atdheut, me një krenari legjitime që ëndra europiane për cilën ata bën sakrificën sublime, sot është edhe më afër. Lavdi dëshmorëve. 5 maj është nderuar edhe nga kandidatët për deputet Vullnet Sinaj, Klevis Kaso, Briseida Çakëri dhe Endri Hyseni. Sipas tyre në këtë 5 maj përkujtohen të rinjtë e trejat që dhanë jetën për Shqipërinë, një thirrje nga gjaku i tyre për të bërë më të mirën për Vlorën dhe Shqipërinë. Është shënuar edhe një vend që në një ritual të përvitshëm vim për të përullur me nder dhe respekt për sakrificën sublime që kanë dhënë dëshmorët e këtij vendi për liri dhe pavarësi të kombit. Mendoj që jemi në finishin e realizimit të ëndrës tyre të bashkimit të Shqipërisë me Europën, me familjen e madhe europiane, dhe mendoj që kjo është puna më e mirë që ne po bëjmë për realizimin e ëndrës së këtyre dëshmorëve dhe të gjithë patriotëve shqiptar. Përulemi me respekt për gjakun e dëshmorëve tanë dhe do ta premtojmë që amanetin e tyre do ta çojmë përpara për një Shqipëri më të ndritur dhe pse jo pjesë e Bashkimit Evropian. Sot është një ditë e shënuar për të gjithë ata që luftuan për Shqipërinë, për Vlorën, për Atdheun, lavdi të përjetshme dëshmorëve të Atdheut, martirëve të lirisë, dhe të kemi nderin dhe respektin edhe sot për të gjithë ata që duan Shqipërinë dhe të punojnë për Shqipërinë. Respekt dhe lavdi përjetshme të dëshmorëve të Atdheut. Lavdi dëshmorëve të Atdheut, lavdi të gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë të cilën e gëzojmë edhe ne të gjithë neve bashkë sot. Faleminderit.